Ju përshëndes të gjithve shikues të ABC News, unë jam Fabila Hoxha, ta kam sërish në edicionin e orës 15 për të njohur me zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Gjykata e Tiranës ka dhënë një vendim se i përket ish luftëtarit të UÇK-s Dritan Goxha, i cili është arrestuar në Tiranë më datë 31 korrik për llogari të gjykatës speciale të Kosovës në Hag. Por çfarë vendimi është marrë për të, ne do të na mësojë në këtë moment në një lidhje të drejtë për drejtë kolegu Ermal Via. Ermal, të përshëndes, cili është vendimi i gjykatës së Tiranës, a do të ekstradohet apo jo Dritan Goxhaj? Fabiola, gjykata penale e Tiranës vendosi pro kërkesës për ekstradim për ish luftëtarin e UÇK-s Dritan Goxhaj, kështu duke hapur rrugë, po themi, gjykimit të tij në Hag. Por në fakt, në seancën e ditës së sotme, kanë qenë avokatët e tij mbrojtës, por dhe vetë Dritan Goxha që kanë kërkuar rrëzimin e kësaj kërkese, edhe pse gjyqtari Alma Kolgjoka vendosi pro ekstradimit. Si kundra kemi përmendur edhe në lidhjet e mëhershme, në fakt, avokatët e tij mbrojtës kanë pretenduar se qoftë arrestimi, qoftë edhe kërkesa për ekstradim janë të palishme dhe antikushtetuese. Kjo sa i takon ekstradimit të Goxhajt drejt Kosovës e mandej drejt gjykatës speciale në Hag, kjo për shkak sepse nuk mundet që fillimisht të kërkohet, po themi, nga autoritetet kosovare dhe më pas të ekstradohet drejt një vendi tjetër, si që është Haga në këtë rast. Një tjetër argument i avokatëve mbrojtës ka qënë edhe fakti që Dritan Goxhaj ka publikuar emrat e disa personave në rrjetin social Facebook, që si pas prokurorisë speciale në Kosovë bëhet fjalë për publikimin e emrave të dëshmitarve, që kjo konsiderohet edhe në shkelje të ligjit. Por avokatët e tij mbrojtës pretendojnë se kjo nuk është një shkelje ligji dhe për këtë nuk mundet as të arrestohet edhe jo mandet të ekstradohet. Avokati i tij mbrojtës e ka cilësuar si një presion ndaj gjykatës, qoftë edhe një vendim politik, ka shkuar dhe më tej Bashkim Nikolla, teksa sipas tij është një vendim politik ekstradimi i Dritan Goxhajt drejt Kosovës dhe mandej drejt Hagës. Për këtë ai është prehur se në brenda një afati 10 ditor do t'i drejtohen gjykatës së apelit me juridiksion të përgjithshëm këtu në Tiranë që të rrëzojë vendimin e dhënë ditën e sotme, vendimin e ekstradimit. Do të shohim në fakt argumentat që do të paraqes mbrojtja, por argumentat në fakt kanë qenë ato të cilat edhe ditën e sotme avokatët mbrojtës ja paraqitën gjykatës dhe e kërkuan rrëzimin e kërkesës së prokurorisë së Tiranës që në këtë rast mbështeste ekstradimin e Goxhajt drejt Kosovës e më pas drejt gjykatës speciale në Hagë. Ndërkohë në seancën e sotme ose të paktën njëherë seancës ka patur edhe mbështetës apo jo të Dritan Goxhajt. Çfarë kanë kërkuar ata? Ka patur Fabiola në fakt disa mbështetës të cilët gjatë zhvillimit të seancës apo edhe para zhvillimit të seancës kanë shpalosur disa pankarta ku kanë kërkuar lirimin e Dritan Goxhaj dhe mos ekstradimin e tij drejt Kosovës. Një zënë në fakt edhe në komunikim që ata kanë patur me mediat kanë pretenduar se ai ka zhvilluar, po themi, në atë kohë një luftë të drejtë sa i takon çlirimit të Kosovës, ndërsa arrestimi i tij është i palishëm, ekstradimi i tij duhet të cilësohet i palishëm dhe janë shprehur në mbështetje të Dritan Goxhaj. Por, si kundër e përmëndëm, gjykata ditën e sotme ka vendosur që Dritan Goxhaj të ekstradohet drejt Kosovës dhe në pas drejt gjykatës speciale në Hagë, ku të japë, po themi, llogarinë lidhe me akuzat e ngritura ndaj tij për pengim të së drejtës apo edhe për zbardhjen e emrave të dëshmitarve. Për gjitha këto, në fakt, avokati i mbrojtës u shpreh edhe për mediat se ata do t'i drejtohen gjykatës së apelit me juridiksion të përgjithshëm, e cila pritet të vendosë më pas në lidhje me vendimin përfundimtar në rast se Goxha do të ekstradohet apo jo drejt Kosovës, atë ku përballet me akuzat më pas në gjykatën e speciale. Do ta vijojnë, betejën ligjore apo jo? Për mos ekstradimin e Dritan Goxhajt. Ermal, më falenderoj. Po, më thuaj. Sigurisht ky është hapi radhës në fakt i avokatëve mbrojtës, apelimi i vendimit të sotëm të gjykatës penale të kryeqytetit, pas do të jetë gjykata e juridiksionit të përgjithshëm, e apelit me juridiksion të përgjithshëm me seli këtu në kryeqytet, që pritet të vendosë përfundimisht mbi fatin e Dritan Goxhajt. Ermal, unë të falenderoj për të raportim të drejtë për drejtë. Ndërkohë në këtë moment do ndjekim edhe njëherë se çfarë ka deklaruar avokati mbrojtës i Dritan Goxhajt. Një vendim ky i pa mbështetur as në ligj, as në prova, as në moral. Nuk mundet të etiketoj personalisht, por mbase gjyqtarja kur të shkruaj libra dhe në kujtimet e veta, do të tregoj cilat janë shkaqet që mori këtë vendim, që është në kundështim me ligjin, me moralin, me kushtetutën
me dignitetin e shtetit, me dignitetin e shtetasve. Na pretendimet tona janë të qarta, nuk mund të ekstradohet. Vepra penale që atribohet e ka karakter politik. Dhe si e tillë ndalohet të ekstradohet. Cili ishte qëndrimi Dritan Goxhaj në lidhje me vendimin për ekstradim? Dritan Goxhaj e lexoi, kishte me shkrim qëndrimet e tij. Dhe publikisht do t'i bëjmë, besoj deri nesër, fjalën e tij, e cila është në përputhje me legjislacionin ton dhe atë ndërkombëtar. Është vepruar në kundërshtim me marrëveshjet e ekstradimit të reciprokisht të nënshkruara midis Republikës së Shqipërisë dhe asaj të Kosovës. Jo, nuk ndodh ekstradim me ditën e sotme. Nuk është shteruar akoma procedurat e drejtësia. Nuk besoj se ka vdekur drejtësia akoma. Besoj që ka, janë dhe shkallët e tjera. Brenda 10 ditëve do të depozitojmë ankimin te gjykata e jurisdiksionit të përgjithshëm, gjykata e apelit Tiranë, dhe më tej do të vazhdojmë. Kjo gjë nuk do të kaloj kaq lehtë. Mbi 300.000 rënjë narkotike kanabisative janë azgjësuar në të gjithë vendin në 8 muajt e parë të këtij viti. Në monitorimin e territorit dhe zbulimin e parcelave të mbjella me bim narkotike, policia shqiptare është mbështetur nga Guardia di Finanza italiane, e cila tashmë përfundoi misionin e saj në Shqipëri. Guardia di Finanza italiane përfundon misionin e monitorimit nga ajri në vendin tonë për bashkëpunimin që pati me policinë shqiptare për luftën kundër kanabisit. Ministri i Brendshëm Tauland Balla falenderoi homologët duke vënë në dukje peshën dhe rëndësinë që oficerët e huaj kishin në këtë mision. Në emër të qeverisë shqiptare dëshiroj të shpreh të gjithë mirënjohjen time për të gjithë oficerët e Guardia di Finanza për angazhimin e tyre të vazhdueshëm ndër vite në mbështetje të forcave tona të policisë dhe në favor të popullatës shqiptare. Jemi këtu në Rinas me rastin e largimit tuaj në përfundim të fushatës së monitorimit nga ajri 2023, e cila numëroi 185 orë fluturim, 63 misione fluturimi, nga veriu në jug dhe rezultate të panumur të arritura në bashkëpunim me forcat tona të policisë. In collaborazione con le nostre forze di polizia. Gjatë këtyre fluturimeve në 8 muajt e këtij viti janë azgjësuar me djegje rreth 300.000 bim dhe fidan kanabis ativa në të gjithë vendin. Muaj korrik dhe gusht ka pasur numrin më të lartë të sekuestrimit të drogës. Mbi 200 persona u identifikuan që kanë kultivuar bimët e kanabisit, disa prej të cilëve janë arrestuar. Ishë zëvëndës Kryeministri Erben Ameta nga rëtia kundërshton në gjukatën kushtetuese vendimin për kontrolin e banesave që janë bërë me urdhër të SPAK. Për mes avokatëve të tim mbrojtës, ishë numri 2 qeveris ka ankimuar kontrolin e banesës e bashkjetuese së Tina Amalaj dhe Palas, duke kërkuar shfuqizimin e vendimit të gjukatës së posaçme të lëna në fuqi edhe nga gjukata e apelit dhe gjukata e lartë. Si pas ankimit, kontrolit janë të papajtueshme në papajtueshmëri me ligjin dhe antikushtetuese, pasi nuk ka patur autorizim nga kuvendi, sepse në njërën nga banesat jetonte edhe vet Ametaj që gëzonte mandatin e deputetit. Mbrojtja rendit 4 pika pse e konsideron të palishëm kontrolin e banesave. Nga kushtetuesja, Ameta kërkon që çështja të dërgohet për rigjykim në apel. Policia e Tiranës ka referuar në prokurori si ngjarje aksidentale zjarrin që përfshiu pallatin e 10 katësh në kryeqytet pak ditë më parë. Burime nga policia thonë se në vijim po priten autorizime nga prokurori çështjes për të vijuar me marrë në pyetje edhe të personave të tjerë. Përfshirë ndërtuesin e pallatit Tanush Mhillaj, mësohet se policia ende nuk ka në dorë akt ekspertimin e analizës së llojit të materialit që është veshur fasada jashtme e pallatit, prej së cilës dyshohet se u përhap zjarri. Ndërkohë ekspertët e zjarrfikësës vijojnë në punë për të zbuluar shkakun e zjarrit. Sipas hetimeve paraprake, dyshohet se zjarri u shkaktua nga një shkëndijë elektrike në kondicionerin e banesës në katin e 9. Zjarri u përhap më pas me shpejtësi në katet e më poshtme. Për pasoj, tre banesa u dogjën totalisht, një tjetër mori dëmtime në masën 30%, ndërsa 12 apartamente rezultuan me dëmtime të pjetshme.
Tre persona janë arrestuar nga policia e Tiranës, mes të cilëve administratori dhe magazinieri një subjekti tregtar, pasi magazinonin mallra të kontrabanduara me vlerë 150.000 euro. Në pranga u vu administratori Gentian Plaku, magazinieri Letio Gamberi dhe Tmir Dogjani, i cili furnizonte dyqanin e tij me mallra të kontrabanduara dhe më pas i dërgonte ato me pakicë. Gjatë kontrollit që policia ushtroi në magazin që ishte e paregjistruar në organet tatimore, u sekuestruan 305 pako, 145 koli dhe 13 thas me mallra dhe produkte të ndryshme. Një fëmijë 3 vjeçar në një kopësht publik të Kosovës është dhunuar brenda ambienteve të institucionit. Pas publikimit të rastit dhe pamjeve në rrjetet sociale, policia ka shoqëruar 2 edukatore dhe një kuzhinier të kopshtit. Prokuroria ka nisur hetimet, ndërsa stafi i kopshtit mohon që i miturit të jetë dhunuar. Këto janë pamjet e kopshtit në fush Kosovë, ku një fëmijë 3 vjeçar është dhunuar nga 2 edukatore dhe kuzhinieri e institucionit. Pamjet nga kamerat e sigurisë i ka publikuar xhaxha i të miturit, e cili i ka njoftuar se 3 vjeçari ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve. Menjëherë pasi video u shpërnda me shpejtësi në rrjetet sociale, policia e Kosovës ka shoqëruar 3 personat e përfshirë. Dëshminë e saj e ka dhënë dhe nëna e fëmijës, Fitore Geci. Mija jam u kesh trajtu, me datën 15/7/2023, është rob brutalisht, është ngrejtë varë, mrena jashtë nga 3 mësuse, faktikisht 2 mësuse, një kuzhiniere. Jam e tmerrune, po besoj kam mishku ligjit e në fund. Unë du, si prendë, si nonës, i thmis, e këmë bëhë publik, për shkak që po du me pështu edhe tonë 7.000 qëto që janë mrena, se përjetoj, besoj që është tmerë. Ministri Arsimit dhe Shkencës, Arbërie Nagafci, tha se do të marrin masa në kohë rekord. Është obligim edhe përgjithësi e gjithë atyre që punojnë me fëmijë, duke filluar që nga edukatorët në këtë rast, menaxhmenti i shkollës, komuna, por edhe ministria. Ne do të marrim në kohë rekord të gjitha masat që na takon neve si ministri, besoj edhe komuna, por edhe institucione tjera. Drejtori i Arsimit në fush Kosovë, Fatlum Berisha, tha se ende nuk mund të vlerësohet nëse fëmija ka pësuar dhunë. Zëdhënësia e policisë për rajonin e Prishtinës i ka thënë Kosova Press se policia në koordinim me prokurorin, qendrën për punë sociale, janë duke u marrë me rastin dhe ndesh në faza fillestare hetimi. Lulzim Basha nuk nxorri kandidat për Kuksin, ku të dielën do të ketë zgjedhje të parakoshme për kryebashkiak. Megjithatë, kolegji zgjedhor i dha atij të drejtën për të pasur komisioner, por ditën e sotme Komisioni Qendror i Zgjedhjeve raportoi se më shumë se gjysma e qendrave të votimin ishin të zbrazura sepse Partia Demokratike nuk kishte dërguar akoma emra. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve testoi pajisjet që do të përdor në Kukës, duke garantuar që të dielën s'do të ketë probleme me identifikimin elektronik të zgjedhësve në asnjë nga 74 qendrat e votimit. KQZ po ashtu kishte planifikuar që këtë të martë të zhvillonte edhe trajnimin e komisionerëve, por kjo që e pamundur sepse Lulzim Basha nuk ishte gati. Ai nuk ka nxjerr kandidat për Kuksin, por kolegji zgjedhor i njohë të drejtën të ketë komisioner. Më shumë se sa koalicioni Bashkëfitojmë që ka një kandidat. PD-ja zyrtare ka dërguar 2 anëtarë të saj në komisionin zonal të njohur si KZZ, por ka lënë zbuluar pjesën më të madhe të qendrave të votimit. Sipas të dhënave, nga 74 qendra votimi, Basha kishte gjetur emra vetëm për 20 qendra. Megjithkëtë, këto vende mund të plotësohen deri të shtunën, në mënyrë që qendrat e votimit të jenë të hapura në mëngjesin e të dielës. Sfidë për Lulzim Bashën është se nuk mund të sjellë komisioner në Tiranë. Ata duhet të jenë banorë të Bashkisë Kukës. Dege lokale e shptoi Bashën nga pesha e garës, duke deklaruar se nuk ishte gati të hynte në zgjedhje. Por tani, nga brenda degës, apo nga Bashkësia e Demokratëve Kuksit, Basha duhet të gjejë komisioner. Ndërkohë që koalicioni Bashkëfitojmë i Metës dhe Berishës ka gjysmën e komisionerëve të Lulzim Bashës. Ata do të mbrojnë interesin e Emri Vatës, ndërsa përballë socialistët kanë Albert Halilein. Përbërja e Komisionit të Reformës Zgjedhore duke se do tjetë molla e sherrit mes pjesëve të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi së bashku me Sali Berishën morën vendimin për ngritjen edhe njëherë të Komisionit për këtë reformë dhe ndryshuan përbërjen e ti duke hequr të gjithë mbështetësit e Lulzim Bashës.
jemi ndalur në agendën parlamentare të javës që të kësaj jave që vjen, të entes, ku në fokus sigurisht ka qenë reforma zgjedhore. Sot grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka autorizuar kryetarin e grupit që të propozoj projekt vendimin për ngritjen e komisionit të reformës zgjedhore dhe për bërjen e këtij komisioni, ku konkretisht bashkëkryetar në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike është caktuar zoti Oert Bylykbashi, ndërkohë që antar të këtij komisioni propozohen deputetët Durata Çupi, Dash Sula, Ervin Saljani, Tomor Alizoti, Lindita Metaliaj, zoti Shpëtim Idrizi, zoti Fatmir Mediu dhe zoti Petrit Vasili nga Partia e Liris. Ky është përbërja dhe përfaqësuesit e opozitës në komisionin e reformës zgjedhore, i cili do duhet të rikonceptohet edhe për shkak të dy arsyeve mallore. Spari sepse brenda kësaj jave, maksimumi javës tjetër, del raporti për zgjedhjet vendore dhe pjesë e punës së këtij komisioni do duhet të jenë edhe po themi rekomandimet e dala nga zgjedhjet e 14 majit nga raporti i OSB Odirit. Presidenti Bajram Begaj mbajti një fjalim në forumin e lartë të politik për zhvillimin e qëndrueshëm në OKB që po mbahet në New York. Kreu i shtetit theksoi se zhvillimi i qëndrueshëm i Shqipërisë është udhërrëfyes për vendin ton në rrugën drejt bashkimit evropian. Edhe këtë të martë po mbahet në New York forumi nivelit të lartë politik për zhvillim të qëndrueshëm, ku po marrin pjesë kryetarët e shteteve anëtare të OKB-s. Në këtë summit po merr pjesë dhe presidenti vendit Bajram Begaj, që mbajti një fjalë ku shpreh mbi zhvillimin e qëndrueshëm të vendeve si një garanci për stabilitet. Kreu i shtetit tha se Shqipëria është në një rrugë zhvillimi të përshpejtuar, duke përqafuar një qasje gjithëpërfshirëse dhe transformuese, që përfshin zhvillimin ekonomik, social dhe mjedisor. Si pas ti, zbatimi i agendës së objektivave është një përpjekje kombëtare kolektive, ku janë angazhuar të gjitha institucionet shtetërore, përfshirë dhe shoqërinë civile. Presidenti Begaj u ndal dhe në hapët e ndërmarra nga vendi ynë në kontekstin e zbatimit të objektivave të vendosura për zhvillim të qëndrueshëm. Gjithashtu, si pas ti, objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm vazhdojnë të shërbejnë si udhërrëfyesi ynë universal, i pandashëm dhe integruar, duke lëhequr vizionin dhe aspirata tona për vitet në vijim. Takimi nivelit të lartë i paraprin nisjes së sesionit të 78-të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, ku në emër të Shqipërisë do të përcjellë sërish një mesazh presidenti Begaj. Kryeministri Edi Rama ndodhet në New York, ku po zhvillohen punimet e përvitshme të OKB-s. Ai është takuar me ministrin e jashtëm të Emirateve të Bashkuara Arabe, të cilin e quan një mik të çmuar. Rama njoftoi se së shpejti do të vinë në Tiranë presidenti i Emirateve të Bashkuara Arabe, që shënon vizitën e parë të këtij niveli në vendin tonë. Folëm edhe për finalizimin e paketës së investimeve në Shqipëri, tha Rama. Kryeministri u takua edhe me ministrin e jashtëm britanik James Cleverly. Nesër kryeministri Edi Rama në kuadrin e presidencës shqiptare të Këshillit të sigurimit do të drejtoj takimin e nivelit të lartë të këtij këshilli mbi Ukrainën, takim në të cilin është konfirmuar pjesëmarrja e presidentit Volodymyr Zelensky dhe rreth 50 krerëve të shteteve. Kemi në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. The Travel e rëndit Shqipërin ndër 10 destinacionet mesdhetare me plazhet më piktoreske dhe më të mbipopulluara nga turistët. Artikulli e cilëson vendin si parajs për adhuruesit e plazhit dhe të diellit. Shqipëria në vëmendje të mediave botërore. Peizazhet dhe bukuritë e vendit ton kanë tërhequr edhe një herë interesin e revistave më të njohura. The Travel e ka rënditur Shqipërinë në mesin e 10 destinacioneve mesdhetare me plazhet më piktoreske dhe më pak të mbipopulluar me turist. Konkretisht, artikulli është ndaluar te plazhet e Ksamilit.
ndryshe nga fqinjtë e saj më të frekuentuar mesdhetar. Riviera shqiptare mbetet një thesari fshehur. Mes këtyre mrekullive natyrore, ndodhet fshati i bukur, Ksamil, i zbukuruar me disa nga plazhet më piktoreske, që mund të gjenden kudo përgjatë mesdheut. Ujrat e kaltra puthin butësisht vijën bregdetare, duke krijuar një parajsë për adhuruesit e plazhit dhe diellit. Me këtë përshkrim revista amerikane, u bën thirrje turistëve të vizitojnë perlen e fshehur në Rivierën Shqiptare. Vendet e mesdheut janë të njohura për bukurinë e tyre dhe zakonisht kryesojnë në listat e udhëtarëve. Askund tjetër, adhuruesit e plazheve nuk mund të zbulojnë brigje të tilla të pa eksploruara, të përqafuara nga ujrat më të kthjellta dhe të përshtatura nga pamjet mahnitëse. Historiania britanike Hughes ishte e ftuar në emisionin në Real Story të gazetarit Sokol Balla, ku folim mbi dokumentarin e saj të prezantuar në BBC, Mrekullit e Shqipërisë. Ai vlersoi historinë, kulturën dhe mikpritjen e shqiptarëve dhe pikërisht për këto vlera zgjodhi Shqipërinë. Gjiganti mediatik britanik BBC prezantoi pak më parë Mrekullit e Shqiptarit realizuar dhe prezantuar nga autoria dhe historiania Bethany Hughes, nëpërmjet të cilit ajo prezanton Shqipërinë, qytetet historike, vendet arkeologjike si dhe historinë e kulturën e larmishme të vendit. E ftuar në emisionin Real Story me gazetarin Sokol Balla, historiana britanike foli më shumë rreth këtij projekti, ndërsa tregoi pse zgjodhi pikërisht Shqipërinë. Kur studioja në Oxford, në Angli, kam lexuar historitë e shqiptarëve të hershëm dhe gjurmën e pabesueshme që kanë lënë, por nuk kisha arritur asnjëherë të vija këtu. Pastaj besoj 15 apo 16 vjet më parë isha në Korfuz së bashku me dy vajzat e mia dhe u thash, do të marrim tragetin dhe do të shkojmë në Butrint. Pra, përvoja ime e parë me Shqipërinë ishte një vizitë një ditore në Butrint. Natyrisht, rash në dashuri dhe u ktheva për realizimin e një seriali radiofonik për rrugën Egnatia, rrugën romake që lidhte Bregdetin këtu me Stambollin e sotëm. Kur po punoja për këtë serial, mendova se ky ishte një prej vendeve më të bukur ku kisha qenë dhe se duhet të ktheheshim për një realizim televiziv. Historiana britanike Bethany Hughes theksoi se një ndër tiparet më të rëndësishme që ka vënë re tek shqiptarët gjatë eksplorimit të saj është mikpritja. Siç u shpreh ajo, duhet të jesh shumë guximtar ti hapësh derën dikujt që nuk e njeh. Keni guximin e mikpritjes, sepse duhet të jesh guximtar ti hapësh derën dikujt që nuk e njeh. Kjo më ka lënë brez. Dhe gjëja tjetër, besoj është pasioni që njerëzit kanë për peisazhin, natyrën rreth tyre. Kur udhtojmë normalisht, na presin producentë dhe trupa vendase, dhe ata me entuziazëm na çojnë në vende të vogla, në male, duke na thënë se këto vende i mbajnë mend nga fëmijëria dhe se duhet të shkojmë aty. Pra besoj se ata ngazëllehen nga kjo botë e bukur në të cilën jetojnë. Kështu që do të thoja se mikpritja dhe dashuria për bukuritë natyrore të Shqipërisë janë dy tiparet që i kanë qëndruar kohës. Gjatë intervistës me gazetarin Sokol Balla në emisionin Real Story, historiana britanike theksoi se bashkëtesa fetare në Shqipëri i kishte lënë shumë bresa, sipas së cilës një gjë të tillë vështirë ta gjesh nëpër botë. Objektet e trashëgimisë kulturore në vend pritën mira vizitorë për gjatë verës. Në Durrës e Vlorë, turistët nuk vizituan vetëm zonat bregdetare, por u ndalën edhe në sitet arkeologjike, monumentet e kulturës dhe muzet. Të huajt që vizituan këtë verë Shqipëri nuk u ndalën vetëm në zonat bregdetare, por treguan interes edhe për trashëgimin kulturore. Sitet arkeologjike, monumentet e kulturës dhe muzet pritën me mira vizitor. Amfiteatrin e Durrësit në 3 muaj e vizituan mbi 13.000 turist. Si të me vizituar sigurisht është amfiteatri, pasi aty ne dhe kemi mundësinë e kontrollit dhe të numrit vizitorëve nëpërmjet biletës. Ndërkohë ka qenë dhe Tora që sapo është hapur, domethënë është hapur nga mesi korrikut si objekt dhe përderisa e kemi hapur, ka qenë një sit i cili është vizituar nga vizitorët pa pagesë. Italianët ishin vizitorët më të shpesht, si në amfiteatr, ashtu edhe në Torën Veneciane. Nga të gjithë bota kanë ardhur, por shumicë kanë qenë edhe italianët, të cilët kanë qenë më tepër, të cilët kanë vizituar qytetin tonë. Ndërkohë në Vlorë, historia, por edhe arkitektura unike e Kalas Alipash Tepelenës në Porto Palermo, tërhoqi pa fund turist. Për vitin 2028 milionin, janar, gusht 2022, ka qenë 4.189 vizitor, kurse për 8 milion ka qenë 21.222 vizitor. Vjeshta pritet jetë po ashtu një stinë mbar për turizmin kulturor.
Mirë shkëputemi për pak, rikthehemi më pas në studio me të tjera zhvillime. Jemi rikthyer në studio, vijoj me lajme, censi i popullatës dhe banesave që nisi dje në të gjithë vendin, ka një rëndësi dhe ndikim të madh në jetën ekonomike dhe sociale të Shqipërisë. Ekspertë pushtetit vendor thonë se të dhënat që do të dalin nga censi, veç të tjera, do të përbëjë një bazë të mirë për bashkitë në hartimin e politikave të duhura për të mirën e zhvillimit dhe të qytetarëve. Informacioni që do të mblidhet në kuadër të censit 2023 ka rëndësi për zhvillimin e vendit. Ekspertët theksojnë se ky proces ka për qëllim që të siguroj parlamentit dhe qeveris një informacion të besueshëm statistikor, i cili do të përdoret për hartimin e politikave të duhura ekonomiko-sociale. Ka një shërbim i madh publik, sepse pasuron qoftë individin, qoftë familjen, qoftë institucionet, dikasteret, qeverin, këdo, me të dhëna shumë të rëndësishme, për cilin do. Ka një rëndësi të madhe për të parë trendin dhe lëvizjen demografike. Ka një rëndësi jashtëzakonisht madhe për të parë trendin dhe zhvillimin ekonomik. Për të parë se si është ekonomia e familjeve, se si është gjendja e njësisë familjare. Ky cens vlerësohet edhe për impaktin që do të ketë në politikat vendore. Shkakton mospasjen e orientimit të politikave, të vizionit, se ku është drejtimi, ku duhet të përqëndrohen investimet dhe zhvillimi ekonomik i një bashkie. Pak të dhëna shumë e vështirë të bësh analizë ekonomike, të përqëndrosh vullnetet, të përqëndrosh punën, të orientosh ekonomin lokale drejt tregut. Agron Haxhimali u bën thirrje qytetarve që të deklarojnë informacionin pa e shtrembëruar. Të tregohen të hapur, nuk kanë asgjë për të fshehur, edhe ndoj pyetje që është sensitive, për mendimin tim sot jetojmë në një epokë tjetër, nuk kemi pse fshehim asgjë për interesin tonë, po sidomos, për pjesën e pasurive, sa banesa, apo prona, është mirë që ato të tregojnë të vërtetën, ta identifikojnë, se kush janë dhe çfarë posedojnë. Qoprisë së Hënës në vend ka nisur procesi anketimeve në terren, i cili do të zgjas deri në 28 tetor. Më pas do të nis faza e dytë e përpunimit të dhënave. Një hidrocentral me kapacitet të instaluar për 1200 megawatt do të ndërtohet mbi lumin Devoll. Qeveria ka dërguar në kuvend marrëveshjen ku parashikohet shtesa e kapaciteteve për këtë vepër që rezulton një ndër më të mëdhat energjetike në Kaskadë. Ndërtimi pritet të nisë në vitin 2026 dhe është parashikuar të përfundojë në vitin 2030. Mbi lumin Devoll do të ndërtohet një ndër veprat më të mëdha energjetike në vend. Marrëveshja me kompaninë norvegjeze Statkraft është dorëzuar në kuvend ku pritet të marrë edhe aprovimin përfundimtar. Ndryshimi i marrëveshjes së mëparshme parashikon shtim kapacitetit të instaluar, i cili do të jetë afërsisht 800 deri në 1600 megavator në projektin final. Ndërtimi hidrocentralit do të quhet RP Moglica Shtes dhe parashikohet të nisë në vitin 2026, si dhe të përfundojë në 2030-ën. Përgjatë kësaj kohë, kompania norvegjeze do të hartoj studimin e fizibilitetit dhe detaje teknike të projektit që mbështetet në sistemin e rezervës së pompuar. Koncensionari do të jetë përgjegjës edhe për ndërtimin e linjave të transmetimit me shpenzimet e tij. Operatori sistemit të transmetimit ruan më pas të drejtën e pronësisë mbi linjat e transmetimit me përfundimin e punimeve të ndërtimit për çdo linjë transmetimi. Ndërtimi i impiantit me sistemin e rezervës së pompuar do të ofrojë një përdorim më të mirë të potencialit hidrologjik të kaskadës së lumit Devoll, duke shtuar kapacitetin në ruajtës të energjisë në vend. Projekti i veprës energjetike mbi lumin Devoll parashikon ndërtimin e dy hecave të mëdha, Banja dhe Moglica, si dhe projektin e hec Kokël. Vlera energjetike në dy hidrocentralet e parë kanë një kapacitet e instaluar prej 256 megavatorësh dhe prodhim të parashikuar rreth 700 gigavator në vit, ndërkohë që kosto i investimit të projektit hidroenergjetik të Devollit është vlerësuar rreth 590 milion euro. Me përfundimin e këtyre veprave energjetike, Shqipëria mund të arrijë që të bëhet një eksportuese neto e energjisë elektrike
deri në vitin 2030. Banka Botërore mbështet procesin e Berlinit. Ministri i Financave Ervin Mete pritet në një takim zyrtar menaxherin e Bankës Botërore për Shqipërinë Emanuel Salinas. Gjatë takimit u diskutua lidhur me ndërsinë e procesit të Berlinit për vendet e Ballkanit Perëndimor në kuadër të të cilit më datë 26 shtator do të mbahet në Tiranë forumi i ministrave të ekonomisë. Të dy ndan të njëjtin mendim për nevojën për të shtrirë para procesin e Berlinit si një mundësi shumë e mirë për mbështetje dhe zhvillimin ekonomik të vendeve të rajonit drejt integrimin në bashkimin e Europian. Banka Botërore u angazhua në mbështetjen e projekteve në tregti dhe transport në Shqipëri dhe në vende të tjera të Ballkanit Perëndimor. Gjithashtu një tjetër fushë ku Banka Botërore do të ofrojë mbështetjen dhe asistencën e saj ka të bëjë me sistemet e pagesave. Deri më sot Banka Botërore ka ofruar për Shqipërinë mbi 2.4 miliard dollar. Ishni Radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Bashkimi Evropian ka lënë në fuqi të gjitha sanksionet e vendosura ndaj Kosovës në fillim të qershorit për fshirë pezullimin e takimeve të nivelit të lartë me Kosovën. Masa vjen pasi Kurti refuzoi të pranojë propozimin e Evropian në takimin tre palësh në Bruksel disa ditë më parë. Bashkimi Evropian paralajmëroi sanksionet të tjera për Kosovën nëse qeveria Kurti nuk nis hapa konkret për asociacionin dhe pikat të tjera të marrëveshjes së orit. Bashkimi Evropian nuk tërhiqet nga sanksionet e vendosura ndaj Kosovës, teksa paralajmëron masat të tjera ndëshkuese në rast se nuk ndërmerren hapa të mëtejshme për shtensionimin e situatës. Prioritet për Brukselin, që duket qartasdi se është vendosur si kusht për heqjen e masave ndëshkuese, është formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës. Masat e kthyeshme që ka marrë Bashkimi Evropian mbeten në fuqi, duke përfshirë pezullimin e takimeve të nivelit të lartë me Kosovën. Bashkimi Evropian është i gatshëm të heqë këto masa në rast të progresit në përmbushjen e kërkesave ekzistuese ose të vlerësojë masat e mëtejshme ndaj të dyja palëve nëse është e nevojshme. Puna për themelimin e asociacionit bashkësisë së komunave me shumicë serbe duhet të fillojë pa ndonjë vonesë apo parakusht të mëtejshëm. Në një deklaratë zyrtare, Unioni shpresh shqetësim në lidhje me ecurinë e dialogut Prishtinë-Kosovë, pasi sipas tij asnjë nga palët nuk është e gatshme të zbatojë marrëveshjen e Ohrit. Brukseli ka shprehur pakënaqësinë e tij edhe për kokfortësinë e liderëve, pavarësisht thirrjeve të përsëritura të BE-s dhe partnerëve të tjerë ndërkombëtar, hapat e ndërmarra deri tani mbesin të pamjaftueshëm dhe situata e sigurisë në veri mbetet e tensionuar, thuhet në dokumentin e BE-s. Edhe Departamenti Amerikan i Shtetit ka shprehur zhgënjimin mbi mungesën e një përparimi në takimin e 14 shtatorit. Ne presim që të dy vendet i marrin seriozisht detyrimet e tyre sipas marrëveshjes mbi rrugën drejt normalizimit, që arritën në fillim të këtij viti. Koha po mbaron. Ne duam të shohim përparim në detyrimet ekzistuese dhe të mëparshme, bazuar tek dialogu dhe marrëveshja e Ohrit, përfshirë themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Në një përgjigje për Zërin Amerikës, Dash vlerësoi ato që i cilësoi si përpjekje të palodhura të përfaqësuesit të posaçëm të Bashkimit Evropian, Miroslav Lajçak, në bisedimet Kosovë-Serbi. Komentet erdhën si përgjigje ndaj akuzave të Kurtit, i cili akuzoi Lajçak për një anshmëri e qëndrime kundër Prishtinës. Vet Lajçak ka atakuar zyrtarët e lartë të SBA-s, Derek Çolet dhe Gabriel Escobar. Ai përmes një postimi në rrjetet sociale tha se BE-ja dhe SBA-ja janë në të njëjtën linjë sa i përket Ballkanit Perëndimor, një mesazh i qartë i drejtuar kryeministrit Kurti. Të gjithë studentët e universiteteve publike dhe private në Tiranë mund të aplikojnë nga data 28 shtator për të përfituar falas abone për autobuzet urban në kryeqytet. Pajisja me to bëhet në 5 pikat e shpërndarjes aboneve në Tiranë duke paraqitur kartë studente ose vërtetim nga universiteti ku studion. Studentët në universitetet publike dhe jo publike në Tiranë edhe e këtë vit akademik do të mund të pajisen me abone falas për të udhëtuar me autobus në kryeqytet.
Bashkia do të lëvrojë çdo muaj 13.5 milion lek për subvencionimin e tyre. Nëse do marrim parasysh vitin që kaloi, numri më i madh nuk ka arritur 21.000 student ose 21.000 kërkesa për abone studentore. Këtë vit ne në fakt kemi kërkuar diçka më shumë, kemi kërkuar diku te 22.500 abone. Por për të përfituar abonen pa paguar, studentët duhet të kenë kartën e studentit. Të rinjtë që pajisen rishtas me të, por dhe studentët e masterit të cilve dokumenti u ka skaduar, mund të pareqiten pranë sporteleve të fakulteteve ose në agjensinë rinisë të bashkisë të Tiranës. Janë 8 universitete publike dhe 23 universitete jo publike që tashmë janë partner të kartës së studentit. Studentët mund të prezantohen tek pikat e shpërndarjes që prej datës 28 ose 29 të këtij muaji. Këtë kartë, drejtoresha e agjensisë së rinisë thotë se studentët mund ta përdorin për të përfituar çmimet reduktuara dhe në rreth 2500 biznese në kryeqytet. Librari, kancelari, menca, transport, agjensi udhëtimesh, klinika dentare, klinika mjekësore. Çmimet e reduktuara janë të ndryshme, mund të jenë nga 3, 5, 10, 50, por edhe deri në 70% diku edhe fales. Ndërsa për të marrë abonen papaguar, studentët në një prej 5 pikave të shpërndarjes në Tiranë duhet të paraqesin gjithashtu dokumentin e identifikimit dhe një fotografi. Javët e fundit, mjekët okulistë thonë se janë shtuar rastet e infekcionit në sy. Frekuentimi pishinave dhe plazheve apo ndosja e arit janë ndër shkaqet kryesore. Stina e virozave, por dhe ajo e pushimeve të verës, kanë shtuar rastet me infekcione në sy. Pas sezonit të plazhit, është rritur numri qytetarëve që kërkojnë ndihmë mjekësore tek okulisti. Mjekët thonë që më të prekur janë ata që kanë frekuentuar pishinat, të cila gjatë verës janë të mbi populluara dhe mundësia për të marrë infekcione është e lartë. Të inflamacionet që janë specifike, që janë çdo vit prezente, le të themi, në praktikën e përditshme, në konjunktivitet bakteriale, alergjike, virale, që vjen si pasojë ekspozimit në pishina të ndotur ose punojë të ndotur, në ambiente që ka shumë ngarkesë me njerëz që qarkullojnë shumë virus, shumë mikrobe në qarkullim, higjiena e ulët e larjes së duarve, prekja e objekteve të ndryshme, papastërtitë. Mjekja okuliste Nora Burda thotë se ka trajtuar deri në 15 raste në ditë me infeksion në sy. Shqetësime në disa raste janë të lehta, megjithatë nuk duhen neglizhuar. Nëse ka konjunktivit bakterial, ka sekrecione me ngjyrë të verdhë, ka skuqet syve, ndjen prezencë trupit të huaj, nëse ka konjunktivit alergjik, ka alergjia, ka endje edem të syve, ka kruajtje, ka lotim, ka fotofobi. Nëse ka viral, ka endje të syve, ka kruarje, ka sekrecione, ka bezi trupit të huaj në sy, mundi dalën ndonjë gjendje këtu preaurikulare e dhimbshme. Të prekur nga infeksionet e syrit janë të gjitha grup moshat. Sipas mjekes, më shumë kujdes duhet të tregojnë të veshlit dhe persona që vuajnë nga sëmundje bashkëshoqëruese, të cilët duhet të paraqiten më njëherë tek mjeku. Unë jam Arlin Disa, live nga Adana, dhe ky është ABC News. Akuzat e Kanadas për përfshirje të Indis në vrasjen e një udhëheqësi separatist indian në British Columbia në qershor të këtij viti kanë shkaktuar një krizë diplomatike mes dy vendeve. Deklaratat janë pasuar me tërheqje diplomatësh. Krizë diplomatike midis Kanadas dhe Indis për vrasjen e udhëheqësit Sikh. Akuza e Kanadas se India mund të ketë qenë e përfshirë në vrasjen e një aktivisti Sikh në territorin e saj ka shkaktuar një tension në rritje mes Otavas dhe New Delhi, duke bërë që të dy të dëbojnë diplomat të lartë. Zhvillimet e fundit erdhën pas deklaratave të kryeministrit Justin Trudeau, i cili tha se ka referuar të dhënat e inteligjencës. India është e përfshirë në vrasjen që u regjistrua në qershor të vitit të kaluar të kanadezit dhe udhëheqësit të shquar Sikh, Harpreet Singh Nijjar. Gjatë javëve të fundit, agjencitë kanadeze të sigurisë kanë ndjekur në mënyrë aktive akuza të besueshme për një lidhje të mundshme midis agjentëve të qeverisë së Indisë dhe vrasjes së një shtetasi kanadez. Qeveria të ndërmarrë të gjithë hapat e nevojshëm për të kërkuar autorët e kësaj vrasjeje. Përfshira e çdo qeverie huaj në vrasjen e qytetarit kanadez në tokën kanadeze përbën një shkelje të papranueshme të sovranitetit tonë. Imenjëherëshëm ishte reagimi Indisë, e cila i cilësoj akuzat e Otavas si absurda.
Marrëdhëniet mes dy vendeve janë acaruar muajt e fundit, që nga vrasja e liderit sikh dhe protestat që pasuan në Kanada, Ottawa veçanërisht kohët e fundit pezulloi negociatat për një marrëveshje të tregtisë së lirë me Indin. New Delhi akuzon qeverinë kanadeze për mos reagim ndaj aktiviteteve të nacionalistëve radikal sikh, të cilët mbrojnë krijimin e një shteti të pavarur në Indin veriore. Janë gjetur mbetjet e një avioni ushtarak në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili u raportua i zhdukur ditën e diel. Piloti kishte arritur të hidhe me parashut pas një aksidenti, ndërsa avioni nuk dihej ku ishte rrëzuar. Pas kërkimeve intensive, janë gjetur mbetjet e avionit ushtarak F-35, i cili u raportua si i zhdukur pasi piloti u hodh me parashut mbi Karolinën e Jugut. Autoritetet njoftuan se mbetjet e avionit prej 100 milion dollarësh u zbuluan në një zonë rurale të Williamsburg. Aksidenti është aktualisht në hetim dhe ne nuk jemi në gjendje të japim detaje të mëtejshme për të ruajtur integritetin e procesit hetimor, tha ushtria amerikane pas përfundimit të kërkimit. Publikut i është kërkuar që të qëndrojë larg zonës për të lejuar hetuesit të kryejnë punën e tyre. Kontakti me aeroplanin u hum të dielën pas dite në momentin kur piloti po e fluturonte atë mbi Karolinën Jugore. Piloti, emri të cilit nuk është bërë i ditur, doli nga aeroplani dhe ul me parashut në mënyrë të sigurt. Gjendja e tij është stabile dhe gjendet në spital. Avioni ishte lënë në autopilot dhe për këtë arsye e humbën. Shkaqet nuk bëhen ende me dije. Të hënën zyrtarët ushtaraku bëjnë thirrje qytetarve që t'i ndihmonin ata për të gjetur avionin e padukshëm. Angelina Jolie vjen në Shqip, libri i saj mbi të drejtat e njeriu do të jetë edhe në libraritë në Shqipëri dhe Kosovë. Vet aktorja e Hollywoodit e dha këtë lajm në rrjetet e saj sociale. Libri i kushtuar të drejtave të fëmijëve dhe të rinjve, njihni të drejtat tuaja dhe kërkojeni ato, që është shkruar nga aktorja me famë botërore Angelina Jolie, është botuar edhe në gjuhën shqipe. Lajmin e ka njoftuar vet ylli i kinematografisë përmes një postimi në Instagram. Jolie u shpreh lumtur që libri i saj gjendet edhe në Shqipëri e Kosovë, ndërsa ju drejtua të gjithë ndjekësve të saj në gjuhën shqipe. Për të kërkuar të drejtat tuaja duhet të njihni ato. Neni 42 i Konventës për të drejtat e fëmijëve i detyron qeveritë të sigurojnë që fëmijët dhe prindërit të jenë të vetëdijshëm për parimet dhe të drejtat e mbrojtura në konvent. Jam e lumtur që libri im për të drejtat e të rinjve tani është publikuar në Shqipëri, Kosovë, Poloni, Rumani dhe Moldavi. Dhe u dërgoj respektin tim të gjithë aktivistëve që mbrojnë të drejtet e fëmijëve në rajon dhe që përdorin të drejtën e tyre të jenë të zëshëm. Njihni të drejtat tuaja dhe kërkojni ato është shkruar nga Amnesty International, Angelina Jolie dhe Geraldine Van Bueren. Ishte e gjithçka përgatitur për këtë News Hour. Për më tepër, njoftë të klikoni në webin tonë abcnews.al për të marrë atje informacionet më të rëndësishme për çdo zhvillim në vend, rajon dhe botë. Gjithashtu ju mund të na ndiqni edhe nëpërmjet valve të radios në frekuencat 105 FM. Linda Karadaku vjen në orën 16:00, qëndroni me ABC.